Për herë të parë për shitblerjen e ndërtesave apo apartamenteve në vend do të aplikohen çmime fiskale edhe për fshatrat. Çmimet më të larta të referencës do të aplikohen në zonat rurale, që përkojnë si vijë e parë e ndërtimit të zonave bregdetare. Sipas tabelave dhe artave digjitale, çmimet më të larta të referencës për fshatin kryesohen nga vija e parë e ndërtimit në gjirin e Lalzit dhe Amallajt me vlerën 190.000 lekë për metër katror. Më pas, çmimet më të larta të referencës janë propozuar për vijën e parë të ndërtimit në fshatrat e Imarës, si Dhërmi dhe Palas, me vlerë reference 140.000 lekë për metër katror. Në fshatin Vunot, çmimi referencës do të jetë 100.000 lekë dhe në Livall 81.000 lekë metër katror. Në Sarand, fshati më i shtrenjtë do të jetë Ksamili, çmimet e referencës do të jenë 100.000 lekë për metër katror. Në Vlorë, çmimet e referencës në vijën bregdetare të fshatrave Radhim dhe Orikum do të jenë 90.000 lekë për metër katror, që përbën edhe zonat më të shtrenjta rurale të Bashkisë Vlorë. Mbi çmimet e referencës bashkitë llogarisin ndryshimin e taksës së ndërtesës dhe taksës së ndikimit në infrastrukturë. Nëse aktualisht për llogaritjen e bazës së taksueshme të këtyre taksave, që është vlera e pronës, përdoren çmimet e referencës, për zonat rurale në mungesën e tyre përdoret çmimi i qytetit, por i reduktuar me 35%. Me ndryshimet e reja të propozuara, bashkitë nuk do të kenë më të drejtën të reduktojnë çmimin e referencës për zonat rurale, por do të detyrohen të zbatojnë çmimet e reja qeveria propozon. Projekt vendimi i ndryshuar pritet të miratohet në qeveri. Çmimet e reja fiskale të rishikuara në muajin korrik 2025 për rrethet pritet të hyjnë në fuqi nga 1 janari 2026. Me rishikimet që janë bërë së fundi çmimeve të referencës, qeveria pritet të miratojë një ndarje të re të tyre, tashmë një art me 176 zona kadastrale, duke përfshirë më vete për herë të parë edhe fshatrat. Në zonën 1 kadastrale të Imarës, ku përfshihet vija e parë bregdetare fshatrave Dhërmi dhe Palas, një ndër vijat më të kërkuara bregdetare të jugut, është propozuar çmimi referencë 140.000 lekë për metër katror. Në zona 2 kadastrale të Imarës, ku referuar hartës digjitale, përfshin pjesën në brendësi të fshatit Dhërmi, zonën e banimit të fshatit Palas, pra pas vijës bregdetare, pjesa e vijës së parë të detit në fshatin Vuno dhe zonat periferike të Imarës, çmimi i referencës për këto zona kadastrale do të jetë 100.000 lekë për metër katror. Referuar hartave zona 3 kadastrale që përfshin territorin e Imarës qytet, fshatrat Potam dhe Livadh, çmimi propozuar do të jetë 81.000 lekë për metër katror. Pjesën bregdetare të ishujve të Ksamili, duke përfshirë dhe vijën e parë bregdetare të Sarandës, janë përfshirë në zonën kadastrale me çmimin 100.000 lekë metër katror, çmim ky referencës. Ndërsa në Vlorë, çmimet e referencës për vijën bregdetare të fshatrave Radhim dhe Orikum do të jenë 90.000 lekë për metër katror. Për bashkinë Vlorë, fshatrat me çmimet më të larta janë Radhima dhe Orikumi. Për vijën bregdetare të Radhimës dhe Orikumit, çmimet e referencës të shitblerjes së ndërtesave do të jenë 90.000 lekë për metër katror, ndërsa zonat rurale të Vlorës, pra pas vijës bregdetare, përfshin fshatrat Dukat, Dukat Fshat, Trajgjast, Radhim, Bestrov, Babice Madhe, Kanin, Kërkov, fshatrat e njësisë Qendër dhe Novosel. Çmimi i referencës do të jetë 61.800 lekë për metër katror. Ky është çmimi aktual i referencës për qytetin e Vlorës.